Curilat nuk mund t'i cilësosh sot ndryshe, veç se bukuria e vrarë Dursake. Kjo zonë, dikur një perl turistike e rallë, e njohur edhe si plazhi i Dursakëve, tashmë është një territor që lëngon nga indiferenca e gjatë e pushtetit qendrore vendor. E mbushur me vanesa të rënuara, ku jetojnë rreth 70 familje, për gjendjen ekonomike të cilave flasin vetë banesat e tyre plot arna dhe plerat e pellgjet e krijuara nga ujërat e ndenjura. Është kulmi i verës, e të duket sikur je në një zonë ku pulsi i jetës ka mbetur në vend. Duket si një ishull ku mirëqendjen e kanë internuar larg. Ujërat rrjedhin kudo në sipërfaqe, e ato investime që janë bërë për disiplinimin e tyre janë të pa efektshme, pasi janë prishur shpejt dhe kanalizimet veç se drejtojnë derdhjen e tyre drejt rërës së plazhit, që është mbushur me pushues, duke rritur mundësinë e infeksioneve, e mbase edhe epidemive, e të një zinxhiri tjetër sëmundjesh që vijnë si rrjedhoje bashkëjetesës mes tyre dhe banorëve të rrezikuar seriozisht nga gjendja e rëndë që duket edhe nga pamjet filmike që paraqesim. Nxehtësia bën të vetën në këtë fund gushti, dhe temperaturat e larta e bëjnë edhe më shpërthyese gjendjen. Banorët mbijetojnë në një zonë të minuar me ajër e midis të infektuar. Ujrat e zeza kanë krijuar basene në afërsi të dritareve të banesave ku ka dhe njerëz. Është një midis që ka nevojë për dezinfektim dhe ndërhyrje. Megjithatë, një zot e di se kur këto do të bëhen. Ndërkohë ujrat rrjedhin duke sfiduar gjithçka, madje edhe plazhin me zonën e rërës. E askujt nuk i shkon në mendje se kjo zonë dikur ishte një plazh me bukuri të rrallë, që u rënua u vra gradualisht nga një klasë zyrtare burokratike. Curilat, plazhi që dikur ishte plazh, e sot nuk mund quhet më i tillë.